Limoni në dhomën tuaj mund t'ju shpëtojë jetën, ja pse. Limonët janë një ndër frutat më të shëndetshëm të planetit pasi ofrojnë një sërë përfitimesh shëndetësore. Ata kanë veti të fuqishme antivirale dhe njëkohësisht era e tyre trajton në mënyrë efektive depresionin. Këto fruta janë një burim i pasur i antioksidantëve, hekurit, bakrit, kromit dhe magnezit dhe vitaminave C, E dhe A. Lëngu i limonit pastron kokën dhe trajton problemet e lëkurës, siç janë pikat e zeza, shenjat dhe aknet. Nëse copëtoni disa limonë dhe i mbani ata në dhomën e gjumit gjatë natës, ata do të pastrojnë ajrin nga të gjitha toksinat dhe gjithashtu do të përmirësojnë cilësinë e gjumit. Për më tepër, vendosja e limonëve në shtratin e fjetjes do t'ju lehtësojë ftohjet, alergjitë dhe njëkohësisht azmën.